U ngrit si shqetësim për gjendjen e miruar, nis puna për reabilitimin e rrugës së tregut agroushqimor në Durrës. Pak ditë më parë, kamera e Adrianet Televizion përcolli shqetësimin e banorve, por dhe tregtarve të tregut agroushqimor. Gjendja e rrugës ishte skandaloze, e mbushur plot me gropa me ujë. Ajo bëi shqetësim si për lëvizjen e banorve të zonës, tregtarve, por dhe konsumatorve të vetmi treg agroushqimor në qytet. Plane tregonin se rruga i vinte të gjithë në vështirësi. Lajmi mirë vjen në teren me nisjen e punimeve. Pamjet e marra mes ditën e së premtes tregojnë se në zonë është shëllur shtresa e parë e rrugës. Dukshëm është përmirësuar gjendja e saj. Punimet janë kryer së fundmi nga ana e bashkisë së Durrësit. Ndonse nuk është vendosur në një tabel që të tregoj se në këtë zonë po zbatohet ndonjë projekt, shembulli i mirë është që kur punohet me dëshirën për të përmirësuar qërat, rezultatet janë të dukshme.